Ta zoti që Eka ja që jena njerëz djallëzum, jena si varikarista, aty si kara, dy pjella na dalin, na nget zoti internetin, i ikën varikarista, do shohësh ti super pjella. Ik më robot kari thot, na ka mallku zoti me rob shtëpi, ë? Dhe i ka pjell rob sot do do pjella ti thot me rob. Po ti er kar. Na pjellja, na dy super pjella deli kar me maska aty thot pse shan. Po ik mor kar, më na streson tash. Qi motrën gojo. Jo të të më të të gojo, të të më të të gojo. Ti me këtë lloj surrati? Ik se qira. Aman ma fal, ma fal të haj dhe këtë vit. Po ti pse zgjodhe aty ti ik e qi motrën do të zoti. U, po pse ikën më dreq? Ah, man, y, e çun 200, e çun 210 mijë, ai qin familje. Si është se kanë me jo karm, duket vetja si varikaris këtu me 4000 veta live, 200.000 like, si, si varikars. Ja, ky i shiu motrën, ky si fari me hundën, ja shkërdheu rob. Ta hëngsha pjellin, o të qifsha rob, na na doli ky varikaris. Qa bërë, bish? Si të kam? Si je vlla? Në ku je na Fieri je ti? Jo, nuk ka mundësi. Si e që edhe direkt? E di o bish, e di. Bravo të qoftë, që e ke tipi shkath me rob shpije. Bravo, sa vjeç je? 17. Bravo të qoftë, vlla, nga je ti? Nga Greqia. Të rujt zoti familjen. O vlla, më pyet njëri këtu, thot më mirë të jesh budalla apo robqir. Robqir. Bravo të qoftë, me rob shpije nuk ka. Ej, jepe këtu për kokë familjes, si e ke tipi shkath. O bish, prit prit mos ik se du me të bëja dy pyetje se je tu më pëlqy fort. Boj. Për zotin, vetë vetë se që e ke çuni shkath jam tu nejt këtu. Për shembull, si është më mirë, me i qi vetë robët e tuaja apo me t'i qi tjetri? Me t'i qi tjetri e burr. Nuk ka mundësi e vlla. Bra, shumë i shkath për kokë familjes. Ej, ku e ke bërë shkollën ti në Greqi? Greqi. E po prandaj mëson ti vllai se që e ke e pas ke bërë shkollën jashtë shtetit se shqiptarët s'marrin vesh fare. Po ti që e ke shumë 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 çun i shkath. Po me pas Unë e di o bish. Ë? Unë e di o bish. Bravo të qoftë me rob shtëpie, e di për çfarë më pëlqen, veç se e ke bërë shkollën jashtë dhe që e ke shumë shumë i shkath, ta që e ke inteligjent. Ej, po me pas për shembull, a ke motër? Po. Më mirë me i qi vet motrën apo me ta qi tjetri? Po ta qi tjetri file pse pse unë të qi. Nuk kam bravo të qoftë vlla i ke dhënë të dyja të dyja përgjigjet i ke dhënë sakta vdek familja. Me vdek. Me rob shpije me vërtet për kokë familjes. Ej. Po kështu të shikoja ishe fut burg ti nuk e di ça pash unë. Po po më kapi policia atëherë. Po më pyet ky shoku këtu. Pyete herë këtë çuni thotë a je a je i virgjër në byth? Jo. Ja, bravo. E, ore, si ka mundësi më vlla që je kaq i shkath? Trit zoti. E, në ça të them unë o bish. A, a mëson shpiti, a lexon? Jo, jo. Po si ka mundësi që di kaq shumë? Po ku di unë, as shqiptar mos them s'jam, unë jam Je, ke gre, janë greqisht. Ke lind, ke, pse a ke lind vet kaq i zgjuar, ta ka dhënë Zoti këtë dhunti? Po ore. Bravo të qoftë me rob ky qeka për ta çu me në konkurs a me. Janë të lindë, po janë të lindë. Të pëlqejnë shumë tatuazhat re file, ça të them ty. Të pëlqejnë tatuazhat? Shumë i ke, i ke bor. Sa vjeç e ke motrën? Sa vjeç është motra? Po mos fol me me motra me këto, mos fol e vjen, mos. O vlla, po nuk po të pyes për keq mor burr, po pyes tamam për zotin si shok. Edhe ti ke motër pra ty. Un kam motër vetë, jam tu të pyet tamam, s'po të pyes për a i ke të vogël, a është e madhe? E madhe është. A e martume? Sa? 20 vjeç. E mart e martume, e fejume? E, jo, nuk është e martume. A e lidhur? Jo. Po mirë, Bisha, me të bë pyetje tamam, me rob shtëpi jam tu të fol si çunat, mos ma merr për keq. Thuaj, thuaj, thuaj. Pse për shembull s'ma prezanton shokut tat motrën, me ta njoft tamam, po jo me tall, për ngjo. Për kokë të vllait, jo me tall, me me ma njoft tamam, me ma prezantu, t'i thush kam i shok të mirë andej këtej ta njof, ta marr për nuse, m'ke edhe mu kunat. Dalim të dy, rrim ka. Pse jo? Pse jo? Po jo pse jo kot me mrrejt vllai, po jo me ta tall, për zot me ta marr për nuse te shpia me e prezantu mamit babit, edhe ti, edhe ti je krenar se më ke shok mu, do dalësh me mu për kafe, do rrim aty, llogarit ça mund të bëjmë ne të rrim për drekë aty tu hëngër bukë me vjerrin me vjerrën live. Respekte na vje, ha? E kam seriozisht, a do a do ma prezantosh? Po, po ra, rastisht, nuk e di tani. Po jo, jo, shiko, unë po t'jap Snapchatin tim, si e kam emrin, ti më bëj follow, më mrapa fo, më mrapa folim, kur ti jesh me motrën ty merr në telefon, do i fol tamam, ta përshëndes, si je, si e kalove, nëse më ka qef, okay, nëse s'më ka qef, prap okay, unë të do të kem shok. Okej, ku do shkruash? Ku ta shkruaj unë? Jo, po ta them unë snap, po ta shkruaj unë snapin tip. Greca 99. Bëje screenshot. Prit. Bëje screenshot. Okej, e bora. Më shkruaj tash në Snapchat, si e ke emrin ti? Unë e kam e, Odisea. Odisea, bravo Odisea. Më shkruaj tash në Snapchati mu, thu jam kunati që ta kuptoj unë kush je dhe foli pastaj mrapa. Mirë. Okej. Për zotin je, je çun i mirë, respekt e vlla ta rujt zoti familjen. Ça veni rri në Greqi? E, Rodos. Rodos, respekt e vlla, por Rodos, respekt, të rujt zoti, ça. Paqem. Rodos. Doli. Ha moj dreq tash je gjetë me shkrujti? Ti bë dashnor motrës sot. Po leni ça keni me Denisën, mor dreqër, ça keni me Denisën? Si s'u shpëton gjë. Po ka, ku je? Mpill robët juj, ku jeni ju? A të qifsha rob se ja futa vetës, harrova. O, se fit, Ja harrova i pyta kar. A moj Denisa ça na bëri, dreq. Çka po bën? Që tu, tu nejt vlla vjem, çka po bën ti? Si tha. Ku jeti moj? Kush jeti? Am am ke sha gjë? Ti, ti që gënjen që nuk je live. Am ke sha apo jo se po mba të sha ti i shi rob çaj direkt. Am ke sha apo jo se po mba të sha ti i shi rob çaj direkt. Mykni moj kurva dreqëra. O Mandi, a e pe Mandi një shtullës. Jo, Pash familjen Mandi. vëllai. Marë, Uj, atë me drita roz blu. Jemi ça bëj? Ishe mini fajtor, sa u shërbim. qa bën bisha? Dua dua shisha. Qa do? Dua shisha. Do shishe. Dua shisha. Qa thot ky karje? O bro, a je shqiptar ajo? O grek. U ta hëngsha bythën unë ty. Bëje e pyetjet këtij. Me, me ike ik vari kari, se s'kam nerva me marrë me këtë karin. Ej, o çuna. O, u shiku që e ka i kësi tutur ra me dorë. Y, marr pjellë matre. E ika ja mylla ja shqipar. O çuna, ika ju. E, s'po bëjnë like. Le, le se bëjnë like. Le, Ika ja Vdekshin rob, le. Pash. Le t'ka- Po jo, kar. Zëra, be. Ik do hyj më mbrapa. Jo, jo, vdekshin rob, le. Beton. Për kokë time. S'kam le. nerva kar. Ja, ja, le rob se do bëjnë gjithë like, ta që gjysmë milioni tani direkt, 500-600 k like. Çe kari je. Le, mos dil. Prit, prit i mirë këtu në Shqipëri, çka ka, ja, këtu do fillojnë, do të qirë, Le, se rob, të qi. shajnë këtu. Këtu po hyre Shqipëria. Po Greca, respekte. Respekte vllai. Si je A, i mirë. a bëre foto? Po. Po pritet dalim tamam për si shive rob, se na ka pamenje. Iku. Ma lan gref pjelli sa mos. Çe vetja. Na pranoni me të shqiva. Zonja më pjella Na ju qi motra të dyve. Y, kush doli mor? O Kinga, qa jeni të bë? Hiç mo. A u lodhët? Mia, e live a. Po vllai. Po s'ka shumë, s'ka shumë njerëz, 5000 veta janë. 5000. Ikë rujt zoti, qa? Si hajde ik thot, tash ja ti ikë atë vit se i qive motrën. Pse mua do vazhdon të shoh. Komentojnë Denisa se më shkruajti mu këtu. Qa të bëj? Me qa dollin durës, o klysh kurve, hajde, hajde dhe herë, hajde. Hajde ti qi rob, hape kamerën ku je. Okej, hape kamerën ku je. Hajde dhe herë në autostradë, hajde, mua ty ku të kanë qirë rob çuna tek netës jeme. Hape kamerën. Okej, a je? Jo, kamerën nuk e hapëm, po hajde dhe herë. Jo, jo, mos dil ti, mos dil me fytyrë ti, vetëm trego ku je dhe rri aty. Po, Unë jam me vepra, hajde dhe herë këtu. Ore, dakor, do vim, trego venin ku.